Asnjë gjë nuk është e vërtetë. Asnjë gjë, çdo gjë është një sajesë. Çdo gjë është një sajesë, çdo gjë është e shtirur dhe e stisur e tëra nga fillimi. Nuk ka lidhje, ka qenë komplet ndryshe historia që në fillim. Nuk di çfarë them, jam vërtet e shokuar. E njoh personin fare në fjalë, është po e dëgjoj për herë të parë. E kam këtë person është e kam dëgjuar vetëm nga historia që ka dalë. Jam vërtet shumë e shokuar sepse nuk ka mundësi që pa pasur asnjë gjë konkrete të shpiket kjo histori. Si ka mundësi në kaq vite policia nuk është në gjendje të zbulojë një krim kaq dhe të bazohen vetëm në fjalë, në sajesa, pa pasur asnjë fakt? Sepse case-i ishte ajo që e gjeti, kur e gjeti bashkë me t'jamën, e kanë mbajtur dhe kanë prerë çarçafin, edhe unë e kam prekur me dorë çarçafin në momentin që e kanë sjell djalin në shtëpi. Sepse ne e dinim si familje, si histori, nuk ishte arsye pse të ndodhte kjo, që apo case-i ta bënte këtë gjë, s'kishte fare arsye. Se di, kanë nisur një luftë si me mullin të erës, çdo gjë shpifet dhe besohet. Nuk e kuptoj si ka mundësi që të merret çdo fjalë e thënë pas një gjë, pas një bazë të merret e mirëqenë. Të bësh një person vrasës pa pasur asnjë provë, case-i nuk ka lidhje fare. Ata ishin në Korçë, kishin pasur një grindje, që ngjitur në Voskopojë, kishin dashur të zbrisnin, ai nuk kishte dashur mbas grindjes, dhe case-i kishte lënë aty, kishte pritur për do që ai të vinte, nuk kishte erdhur, kishte zbritur, kishte marrë t'jamën dhe të vllajin, duke i thënë që nuk do të zbres. Kur vajtën e kanë gjetur. Dhe ato që thanë atë natë, kur case-i mua më mori në telefon duke ulërirë që pasi e kishin gjetur, ata nuk thanë që ishte i shtrirë ashtu siç ata pretendojnë, por vetë jam ata që e ngritën peshë që prem çarçafin, jo e gjetën me kem në tokë. Dhe më është e tëra një sajesë, mbas një muaj e gjysëm filluan e stisën tërë këtë gjë. Kërkoj vetëm drejtësi nga policia, vetëm të bëjnë punën e tyre, të zbulohet kjo, sepse është vërtet mëkat të bësh vrasës një person që nuk është.